Forcat e policisë së komisariatit numër 2 në kryeqytet kanë vënë pranga dy shtetas të ndryshuar si autor të një sërë vjedhësh të banesave dhe bizneseve të ndryshme në Tiranë. Ndalimi i tyre u bën në sajt të finalizimit me sukses të operacionit policor të koduar Ish Parku. U arrestuan në flagrant shtetasit Arnold Fatmir Pinari, 19 vjeç, banues në Tiranë, dhe Denis Shkëlqim Gjoka, 19 vjeç, banues në Tiranë. Sipas policisë, në datë 17 prill është bërë kapja në flagrancë të dy të rinjve duke tentuar për të vjedhur një farmaci në rrugën e Infrashërit në Tiranë. Në vendin e ngjarjes, shtetasve të mosipërm ju janë gjetur dhe sekuestruar një kriko makine, mjet i cili shërbente për të hapur dyert e qepenave të dyqaneve, kaçavida, çelës dhe sende që kanë shërbyer për realizimin e vjedhjeve, si dhe një automjet tip Mercedes-Benz me targa TR9630T. Nga veprimet hetimore rezulton se këta shtetas janë autorë të mbi 10 vjedhjeve të banesave dhe bizneseve të ndryshme në Tiranë.